e kanë emrin Jozef, ato burra, ato baba, të cilët në mënyrë konkrete din me e po jetën jo si një pronë tyne, por si një dhuratë dikuj që e ka ba e ta ka ba ty, sepse me të vërtet në përmjet të jetë ka dash me dash diken. E kanë emrin Jozef gjithata të cilë din me mrojtë, sepse folja me mrojtë ka shpërthy për i dashnis, e vetëm kush din me dash din me të mrojtë diri në fund. E kanë emrin Jozef ato baba, ato burrat të cilët i besojnë ma te për dashnis, se sa shgënjimeve e fataliteteve të nërishme që jeta situata të sjallë. Pra nai janë burrat që rinë heshtje, e shpeshirë nështë nuk përmendën me bama të mëlla, por ama janë si kurse rrezet e dilit, dalin atëherë kur ndoshta vrancinat kanë kënë shumë të mëlla, por të ngrohin shpirtin e tregojnë forcën e jetës e bukurinë e mrojtës në gjithçka. O Zot, në shën Jozefin, mroj dhe ruj gjithato babat e cilët ja din vlerën jetës dhe din me dash në heshtje e në qetësinë e tyre.